Miq të Publialb, përshëndetje. Do t'ju njohim me parashikimin e yjeve për horoskopin e muajit prill 2023. Për t'u njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonoheni në kanalin tonë të YouTube-it në Publialb duke bërë subscribe. Dashi. Ju keni shijuar një shpërthim besimi dhe dëshirë për të komanduar vëmendjen si rezultat i diellit, që sjell vitalitet deri në datën 19 prill. Qielli është pothuajse kufiri për sa i përket sa lart ju dëshironi të vendosni qëllimet vetes tuaj. Do t'jeni gati për të përcaktuar një qëllim ambicioz, ndoshta lidhur dhe me rrugën profesionale apo dhe mirëshenjen e përgjithshme. Marrja në konsiderat e mirëshenjes tuaj shpirtërore do të ishte diçka e mençur. Financat do të jenë gjithashtu në vëmendje, veçanërisht kur planeti i komunikimit dhe dielli janë në zonën tuaj të parave. Ndërkaq, Merkuri do të jetë në retrograd nga data 10 deri në 29 prill, ndërsa udhëtimi i diellit zgjat nga data 19 prill deri në 20 maj. Bëhuni gati të përpunoni CV-n tuaj për t'ia dërguar atë punëdhënësve të mundshëm, i cili ky mund të jetë një moment super produktiv për ju. Ju gjithashtu do të krijoni baza të mira të financave, mund të gjeni veten duke reflektuar si mund të vlerësoni në punën tuaj dhe nëse është koha për të ndryshuar drejtimin dhe për të ndjerë më i shpërblyer. Demi. Le të jeni të sinqert. Ju të dashur Dem duhet të keni disa stina dinamike të dashit dhe duhet të jeni me energjinë, të cilat mund të jetë edhe për disa shenja të tjera, por mund të jenë plotësisht të përgjumur, sepse në fakt dielli po lëviz në zonën tuaj të spiritualitetit, duke sjell fokusin brenda jush. Rreth datës 1 të muajit, hëna e re mund të jetë një mundësi e mrekullueshme për të kanalizuar atë që po mësoni rreth emocioneve të rrënjosura thellë në krijimin dhe kreativitetin e një trajektore të re. Së shpejti, koha do të jetë e përshtatshme për ju dhe do mund të ndani se si mund të ndiheni, sepse afërdita do të jetë në zonën tuaj të miqësisë, nga 5 prilli deri në 2 maj, duke bërë më të lehtë lidhjen me të afërmit dhe të dashurit më të afërt. Merkuri në shenjën tuaj nga data 10 deri në 29 prill është duke përforcuar besimin dhe mendimet në fjalët tuaja. Ndërkaq, ju jeni përgjithsisht një krijesë e zakonit që do të preferoni të përmbajeni çastjeve të kujdesit për veten që keni parë dhe provuar. Në të vërtetë, mund të ndodhë që nuk po merrni të njëjtat rezultate që keni patur më parë dhe është koha të mendoni për një mënyrë të re për t'i shërbyer shëndetit mendor, fizik dhe emocional. Ndryshimi masiv mund të jetë afër, duke ndikuar në mënyrën se si ju po prezantoni veten dhe marrëdhëniet tuaja me të afërmit apo dhe të dashurit. Por ju keni një fuqi për të marrë çdo gjë në qetësinë e mundshme. Binjakët. Për ju të dashur binjak, thuhet me diellin që kalon nëpër zonën tuaj të miqësisë deri në datën 19 prill, jeta juaj social-shoqërore ka të ngjarë që të ketë qenë pikërisht ashtu sikur se ju pëlqen. Super të zënë potencialisht me një vorbull të plot. Në fillim të prillit do të merrni një dritje shile për të ideuar apo dhe për të nisur një ndërmarrje të re të një grupi. Ndoshta jeni duke shtyrë për të planifikuar një pushim veror me miqt apo dhe me botën tuaj sociale, apo dhe të mendoni të jeni bashkë me një koleg për të dalë në një propozim biznesi. Por, çfarëdo që të dëshironi të realizoni, mund të jetë një mundësi për të ecur përpara. Edhe për të parë rezultate të lakmueshme, në 6 muaj do të keni një periudhë tepër të mirë. Mos u habisni nëse filloni që të ndiheni pak deri diku jo social, por duke firuar nga 10 prilli do të keni një botë sociale më të mirë. Pra, është vetëm një çështje vetë reflektimi dhe një pushim veçanërisht rigjenerues. Duhet të dini se gjithçka do të jetë për më të mirën dhe më e madhe për të përgatitur energjikisht për sezonin tuaj të muajit të ardhshëm. Një moment veçanërisht i ëmbël, rreth 16 prillit, ndriçohet zona juaj e romancës, gjë e cila mund të ndezë natyrën tuaj veçprehëse dhe ta bëjë atë që të jetë më lehtë për momentet të cilat ju doni të ndani dhe të përmbushni gjithashtu në dëshirat tuaja. GAFORRJA. Pa dyshim që dielli ka lëvizur në zonën tuaj të karrierës, qoftë nëse jeni duke u shqetësuar për CV-n tuaj, apo dhe për një moment, apo dhe propozim emocionues, apo dhe duke biseduar me kolegët tuaj të vjetër për mundësinë. Hëna e re e 1 prillit do të jetë një moment që do të ndryshojë lojën dhe do të katalizatojë dhe një ëndër profesionale shumë të madhe për ty. Të punosh me të tjerët për të arritur aty ku dëshiron të shkosh është një domosdoshmëri, por nga krau tjetër mund të shihni dhe një rritje të vrrullit. Imagjinata juaj nuk do të ketë limite. Ju do të filloni që të përmirësoni aftësitë tuaja, të dilni nga zona e komfortit, të shihoni dhe një rritje personale, por rreth datës 16 prill do të jeni të proekupuar
për të parë një projekt shumë të mirë me një përpjekje për të gjetur një ekuilibër midis të mirës dhe asaj që ju nevojitet nga jeta juaj private e publike. Dëgjimi i zërit tuaj të brendshëm do të jetë një çelës shumë I madh. Luani. Me fillimin e muajit, dielli do të forcojë vitalitetin. Studimtari juaj do të ketë qenë në zonën tuaj të aventurës për dy javët e fundit, duke u nxitur të largoheni nga çdo gjë e zakonshme dhe tepër komode. Kërkaj që dëshironi që të shtrini krahët dhe të mësoni që të rriteni, por ndoshta do të mahniteni me një përvojë që ka për t'ju hapur sytë, qoftë kjo lidhur dhe me udhëtimin apo dhe arsimimin tuaj. Rreth 1 prillit, hëna e re mund t'ju frymëzojë që të angazhoheni në një plan krejtësisht të re loje, qoftë për regjistrimin në një kurs online apo dhe për rezervimin në një udhëtim që keni ëndërruar për një kohë të gjatë. Do të keni mjaft kënaqësi për marrëdhëniet personale. Në fakt 12 prilli do të jetë me Jupiterin dhe Naturnin në krah, I cili do të jetë mistik, ku ky I fundit, pra Neptuni, do të ketë një djeni me një hyrje të ciklit emocionues 13 vjeçar, gjë në të cilin lidhjet tuaja më të afërta do të jetë me një burim frymëzimi të jashtëzakonshëm. Muaj nuk do të ishte I plot pa parë shumë veprime edhe në botën tuaj profesionale. Do të jeni në qendër të vëmendjes dhe do të tërhiqni vëmendjen e njerëzve, të cilët më lart do të jenë në hierarki, ndoshta dhe më shumë se zakonisht. Virgjëresha. Sezoni I dashit do mund të jetë tepër I nxehtë për ju fal diellit, që do të kalojë në sektorin tuaj të intimitetit emocional dhe seksual. Pra padyshim që do të jeni duke shijuar këtë atmosferë gjatë dy javëve të fundit dhe do të vazhdojë pak a shumë njësoj. Nëse jeni beqar dhe dëshironi një partner me të cilin do mund të ndërtoni vërtet një të ardhme, ky mund të jetë momenti më I rëndësishëm. Nëse jeni të lidhur, merrni parasysh që të flisni në vizionin tuaj për të ardhmen me të dashurin apo të dashurën tuaj. Do të keni një dëshirë të fortë për të mësuar dhe për të filozofuar me të tjerët. Ju gjithashtu do ta keni më të lehtë që të lidheni me miqtë dhe të dashurit tuaj që jetojnë larg. Mund ta gjeni veten duke u kultivuar për një perspektivë të re apo dhe për marrëdhëniet tuaja, duke patur parasysh një takim frymëzues midis Jupiterit dhe Neptunit. Kjo lidhje nuk do të jetë deri në vitin 2035, kështu që vendosini tani disa gjëra të cilat do të jenë si në aspektin financiar, por gjithashtu edhe në aspektin familjar, ku do të ndiheni më të vlerësuar. Peshorja. Sezoni I dashit të rreqë vëmendjen në marrëdhëniet tuaja, madje dhe më shumë se zakonisht, sepse dielli po lëviz në personin tuaj të partneritetit duke nxjerrë në pa çfarë do lloj lidhje e cila mund të jetë romantike, platonike apo dhe profesionale. Por, shanset janë që të keni shijuar këtë atmosferë për dy javët e tjera. Bisedat mund të jenë më të fokusuara nga 11 deri në 29 prill, dhe do të jetë shumë reflektues. Por, datën 16 prill do të kaloni pak këndshëm, kur hëna e plotë do të bie në shenjën tuaj. Mund të ndiheni veçanërisht të ndjeshëm, emocionalisht dhe reflektues. Nga krau tjetër, nëse diçka do duhet të ndryshojë në mënyrë që të ndiheni të përqendruar, veçanërisht në marrëdhëniet tuaja të ngushta, duhet të bëni një hapje totale. Ky është veçanërisht rasti kur disa javë më vonë, në 30 prill, pra në fund të muajit, eklipsi diellor bie në zonën tuaj të intimitetit dhe do të zbuloni një ndryshim tepër të madh, ndoshta dhe magnetës. Akrepi. Në ditët e para të prillit, fokusi do të jetë tek shëndeti. Pavarësisht nëse keni dashur të ktheni një fletë re në lidhje me kujdesin për veten, do mund që të keni një ekuilibër midis punës dhe jetës dhe do të jeni të fuqizuar për ta bërë atë realitet gjatë 6 muajve të ardhshëm. Paralelisht të njëjtën kohë, loja, kreativiteti dhe spontaniteti që keni shijuar gjatë gjithë sezonit të peshqeve nuk kanë mbaruar. Nga ana tjetër, ky mund të jetë një muaj sa I çuditshëm, por dhe I plot në momente spontane mes jush dhe dikujt të veçantë për ju. Do të keni durim së tepërmi sa për çështjet e zemrës, por ashtu dhe për çështjet profesionale. Rreth datës 30 prill, do mund të përjetoni një lëkundje tepër të madhe, fillimin e një epoke të re, brenda një marrëdhënie shumë të ngushtë. Është koha të mendoni se si të përforcohet dhe të kompromentohet ndjenja juaj për veten në këtë lidhje, dhe do mund të keni lëvizjen tuaj të radhës në përputhje me rrethanat. Shigjetari.
Sezoni I dashit mund të jetë I mbushur me argëtim, gëzim dhe plot flirt, kreativitet dhe spontanitet, I cili padyshim do të jetë I përshtatshëm me personalitetin tuaj të zjarrt. Ky periudhë do të jetë sezoni I veçprehjes, nëse jeni duke menduar për një projekt artistik në të cilin do dëshironi të zhyteni, duke dashur të përmirësoni profilet e aplikacionit tuaj të takimeve, apo dhe të shfrytëzoni një shans ku të detajoni një fantazi, kjo e cila do të jetë një ngjarje dinamike me një mundësi tepër të mirë për ta bërë këtë. Me 12 prill, do të nisësh një cikël frymëzues që zjat deri në 13 vjet. E në fakt, do mund të mendoni për rënje dhe volen duaj dhe do mund të mendoni se si mund të arrini kënaqësinë shpirtërore. Bricjapi. Duke qenë kaq I orientuar I dashur bricjap drejt qëllimit, mund të jetë paksa e vështirë që të ngadalësoni shpejtësinë apo dhe të shijoni kënaqësinë e familjes. Këto ditë do të mundeni, pra hëna e re do mund të ofrojë një shans për të fituar qartësi rreth asaj që mund të dëshironi në të vërtetë. Mund të jetë koha për të nisur një kapitull krejtësisht të ri, të cilin ndjeni I ekuilibruar, ndërsa tani jeni në rrugën tuaj profesionale dhe kujdeseni për mirëqenien tuaj emocionale. Keni dashur gjithmonë me më shumë mundësi për të përdorur imagjinatën tuaj, mbi mendjen tuaj racionale apo dhe për të besuar impulseve tuaj artistike. Ky është pikërisht momenti. Rreth 30 prillit, kur eklipsi diellor aktivizon në këtë fushë të jetës tuaj, do mund të jeti nevojshëm për ndryshimin brenda një marrëdhënieje romantike ose profesionale. Do ta ndjeni vetë nëse është koha për të përqafuar një ndryshim. Ujori. Ndërsa dielli do të sjellë vitalitet, lëviz në zonën tuaj të komunikimit, sikurse në fakt ka bërë dy javët e fundit. Kurioziteti juaj rritet dhe jeta juaj social shoqërore do të jetë e këndshme dhe më shumë se zakonisht. Ka të ngjarë që të jeni I pasur me ftesa dhe duke u shoqëruar me miqtë ekzistues, së shpejti do të keni mundësi për të bërë gjëra të reja. Me fjalë të tjera, ju jeni duke lulëzuar. Për më tepër, do të keni patur ide për të ndryshuar jetën tuaj të ardhurave, buxhetit apo dhe duke mësuar më shumë rreth tregjeve në zhvillimin për të investuar. Ky është momenti. Mos hezitoni të vraponi në një plan plot guxim dhe imagjinat, veçanërisht në datën 12 prill. Peshqit. Të dashur peshqi shenja e 12 zodiakale, Publialb ka sjell parashikimin nga astrologu italian paolofox, ku thuhet se dielli do të forcojë udhëtimin e tij në zonën tuaj të parave. Fokusi juaj është vendosur në çështjet personale, në rritjen e të ardhurave tuaja. Por në fakt, ju mund të vendosni një qëllim të fuqishëm, pavarësisht nëse ndiheni sikur talentet dhe energjia juaj nuk vlerësohen sikurse duhen, ose janë gati ta çoni biznesin tuaj në një nivel komplet tjetër. Ky do të jetë një moment dinamik për të fituar qartësi dhe për të ndërmarrë veprime fillestare. Ju gjithashtu do të ndjeni mjaft të fuqizuar nga fakti që sezonin tuaj do mund që ta keni të përfunduar vërtet, fal Venusit që sundon marrëdhëniet në shenjën tuaj. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që bota po flet gjuhën tuaj të dashurisë dhe po ndërron një mënyrë për të çuar topin përpara drejt qëllimeve të tua, duke ju vënë në një pozicion tepër të fuqishëm. Të dashur peshq, do të shijoni një ndër momentet më të bukura dhe më me fat të vitit, ndoshta të dekadës. Shijojeni këtë moment. Pavarësisht nëse keni dashur ta prekni anën tuaj kreative, krijuese, me përparimin e shërim apo dhe rritjen personale, mund ta kuptoni atë që dëshironi dhe mund ta arrini duke filluar të bëni realitet tani.